Në kantierin e rrugës së re Korçë-Ersek, loti i dytë, e cila do të shkurtojë distancën mes dy qyteteve në vetëm 20 minuta, vijon puna me ritme të kënaqshme. Aktualisht, më shumë se gjysma e këtij aksi mund të përshkohet në shtratin e gjurmës së re, duke shmangur udhëtimin nga aksi i vjetër dhe shkurtuar distancën kohore. Ka përfunduar segmenti Qafqari-Molla si pjesë e aksit rrugor Korçë-Ersek. Aktualisht është duke u punuar për vendosjen e sinjalistikës rrugore. Shumë shpejt, ky aks rrugor do të vihet në përdorim të plot për banorët dhe vizitorët gjithnjë në rritje të kësaj zone. Sipas inxhinierit të punimeve, Maris Hysa, me asfaltimin e pjesës së parë të lotit të dytë, puna ka vijuar në pjesën e dytë, ku janë kryer rreth 70% e punimeve. Pas përfundimit të lotit të dytë, pjesa e parë, është asfaltuar komplet, po vazhdon stabilizant në 7 km të para të pjesës dytë, lotit dytë, po ecet me veprat e artit, me mure pritës, që po kemi arrit deri te 60% të objektit, muret mbajtës janë mbyllë totalisht për objektin, janë mbyllë bokse dhe të mbinot 100% për objektin, kemi uren e qafzezit që po presim të afilojmë, shpejti dhe për pjesën që është e Ersekës, po ecim me shtresa rrugore, shqyqyrë dhe koha kam bajt mirë, punimet janë në ritëm shnajshëm, dhe shpresojmë shumë që të afrojmë të gjitha mbyllim dhe këtë parafatit. Aksi rrugor Korçë-Ersek aktualisht ka një gjatësi prej 45 km, ndërsa me përfundimin e segmentit të ri, distanca shkurtohet në 35 km,